Trupa gjykuese përbërë nga gjyqtarët Egert Pëllumbi, Miliana Muça dhe Iliriana Ulltashi vendosën këtë të martë të mos pranojë ankimimin e bërë nga të pandehurit dhe të lërë në fuqi vendimin e datës 25 nëntor 2024. Me këtë vendim, Përvajgjush Dako mbetet në fuqi dënimi për 2 vite, 8 muaj burgimi dhe nga gjykata e posaçme pas gjykimit të shkurtuar. Fillimisht, Ish-Kryebashkiaku i Durrësit u dënua me 4 vite, po për shkak të procedurës së gjykimit, dënimi u reduktua edhe për 3 pandehurit e tjerë në këtë çështje. Fatmir Jupi, Fiqëri Faraku dhe Ardian Bulku u lanë në fuqi dënimi për 2 vite burgim secili. Përvajgjush Daku u arrestua me 6 qershor 2023 dhe qëndroi për disa muaj në Shqipëri përpara se të kalonte në arrest shtëpie në shkurt të vitit 2024. Nga masa e dënimit, ai ka shlyer pjesën më të madhe, ndërsa i ka mbetur rreth 10 ditë burgim për të kryer. Ky vendim i apelit të mbyll përfundimisht një nga proceset më të bujshme ndaj ish funksionarit të lartë vendor, duke vullosur rikthimin e tij në qeli për të mbyllur dënimin.